Poeta, dhe kanga dhe muzika italiane ishte atje, si të thuash, kaq familjare dhe kaq e dashur sa nuk ishte në shtet tjetër. Unë për fat kisha marrë dhe kitarën me vete, kështu që desha s'desha, kupton, duke bërë ato qëfiret tona të asaj moshe, një ishvesha me shumë nga këto, sidomos me ato vajzat e mos filmit, atje ku edhe u specializove edhe për plastikën e grimit, e të them të drejtën, nuk pata as kohë të rinja dhe në hotel bile, sepse mëftonin sa në një familje, një familje tjetër, si shqiptarë, si të them bën ty, si kineasë që vjen nga Shqipëria, që pra ta, me gjithmen, ishte një shtetë dhe një popull shumë i dashur. Kështu që me tërmend nuk më shkoj mendja në njerë.